إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده وحبيبه ورسوله صلى الله عليه وسلم إلى يوم الدين. Të gjitha falënderimet dhe adhurimet dhe mirënjohjet dhe lavdit janë për Allahun fuqiplot. Allahun e adhurojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. I lutemi Allahun me emrat e tij të bukur, me cilësitë e tij të larta, të plota, të jashtëzakonshme, të mrekullueshme, dhe vetëm prej tij dëshirojmë që të na ndihmon dhe të na lehtëson dhe imanin ton të na plotëson. Përshëndetjet dhe shumë selame dhe shumë përgëzime e fjalë miradije për Allahun, të dërguarin e Allahut, për pejgamberin vulën e pejgamberisë, që nuk ka pejgamber pas tij, për familjen e tij, për shokët e tij, për mbar ummetin e tij, deri në ditën e kiametit, dita e kataklizmës, dita e drejtësisë, dita e llahtarisë, dita që nuk do të ketë ditë më pas asoj dite. Të nderuar vëllezër të dashur, të bekuar xhamat dhe populli im i dashur, fuqimisht ju përgëzoj dhe e lut Allahun që të shtoj udhëzimin dhe furnizoj stabilitet në furnizim në udhëzimin tonë. Të nderuar vëllezër, sot në këtë hutbë të bekuar, në ditën më të mirë të javës, në ditën më kryesore të ditëve tona, në ditën e Xuma, dita e tubimit, dita e kryerjes së obligimit kolektiv ndaj krijuesit, ndaj furnizuesit, ndaj vetmit pushtetar i cili është pushteti i tij i vazhdueshëm dhe kurrëherë nuk përfundon, ndaj Allahut. Në këtë ditë kur kryejmë obligimet tona, kur mësojmë dhe shtojmë dashuri, respekt dhe harmoni në meset tona. Të dashur vëllezër, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, Rasulullahi në këtë ditë do t'ju shpjegoj një hadith të madh për të cilin tregon pejgamberi alayhis salam për dy pejgamber të cilët ishin para tij. Thot pejgamberi jon alayhis salatu wassalam se Allahu e ka urdhënu Yahyan birin e Zekerias, se dy pejgamber të sotit, bab e bir pejgamber alayhis salam, që të besojnë në 5 fjali dhe ato t'i kryjnë dhe t'i zbatojnë detyrat dhe obligimet që dalin prej këtyre 5 porosive dhe t'ju tregon Benu Israilve. Thot Isau se i thot Jahjas, o Jahja, Allahu t'ka obligu me 5 porosi, apo i thua Benu Israilve, apo ju tham une. Tha Muhammedi alayhis salam se ka thonë Jahjaja i biri Zekerias, nëse ti ju thu e une nuk e kam zbulu këto porosi para xhamatit tim, atër është rrezik të mlshon toka dhe apo të mrok ndonjë dënim i Allahut. Atër i tuban në shtëpinë e Allahut, në Beitul Maqdis, në Qudsin Sharif, dhe ju thot Benu Israilve, o Benu Israil, o popullim, a ju ka thonë qështu, o popullim, Allahu m'ka obligu me 5 porosi, une jam du i kry për veti, tash jam duke e përcjell ato porosi para juve, se edhe ju jeni të obligu me këto 5 porosi. Porosia e parë është, en ta'budullahe, wa la tushriku bihi shay'a. Porosia e parë është, ta adhurani Allahun të vetëm
bëni shoq ati asnjëherë, se shembulli i ati që i bën shoq Allahut i përngjon atij personi i cilit Allahu i ka dhënë pasuri, edhe e ka një dyqan, edhe e thret, edhe e kontrakton një punëtor, një argat, një rroktor, një shërbëtor, edhe i thot, kjo është pasuria ime, kjo është dyqani im, urdhno e puno, fitimin fund mu ma sjell, se unë jam pronor, të jetë punëtori im. Thot ai i cili bën shoq Zotit, i përngjason atij rroktorit, atij shërbëtorit, atij punëtorit i cili punon, vend se shefit mi dorëzu haraqin dhe parët që i ka fitu në fund, shkon ja jep tjetër kujt. Shkon ja jep dhe ja u dorëzon fitimin tjetër kujt. Porosia e dytë është, thot, më ka urdhëruar Zoti me fal namazin. Ai i cili e fal namazin, edhe është i qetë namazin e tij, le ta din se Allahu Dhul Gjelal është përblen dhe jep. Kurse ai i cili fal namaz, mi po në këqyr atu po e qetë kokën e tij në sejdë, thot Allahu ja largon fytyrën e tij ndaj fytyrës atij. Obligimi dhe porosia e tretë është, thot me agjeru muajin e shenjtë Ramazan. Ai i cili agjeron muajin e shenjtë Ramazanit, i përngjon atij personit i cili e ka një shishe me plot parfym, apo me plot misk. Thot era e gojës së agjerusit tek Allahu është më e mirë dhe më dashur se sa era parfumit. Porosia e katërt që ka porosit Allahu është të japni sadak. Sa ai i cili jep sadak mbrohet prej zjarrit të xhenemit, sikur se ati personit që dojnë me ekzekutu për vdekje, edhe ai në moment thot, nëse unë e juve ju dhon një qyp me lira dhe këtë atë që e kam të shtëpia, am falet jeta ime, thot falet jeta jote, ashtu sikur se ky e siguroi jetën e tij prej dënimit dhe ekzekutimit me vdekje, ashtu thot ju e shpëtoni jetën e juaj, edhe e shpëtoni trupin e juaj prej dënimit të Zotit, nëse jepni sadak dhe jepni për hapën të Zotit. E pesta që ka porosit Allahu, pa është ta përmendni Allahun vazhdimisht, sa ai i cili e përmend Allahun vazhdimisht, mbrohet prej kurthave të shejtanit, sikur se ai i cili ik pe armikut e tij dhe mbrohet në istikame, mbrohet në fortifikat, mbrohet në handek, ashtu është i mbrojtur prej vezveseve dhe prej çytjeve të shejtanit, ai i cili e përmend Allahun në vazhdimsi. Prandaj thot pejgamberi alayhi salatu selam, unë thot kjo është porosia e Jahjas për popullin e vet. Kurse unë thot juve të ju porositi edhe unë me mes porosi. Porosia e parë thot respektoni të parët e juaj, respektoni prindrit e juaj, respektoni ata të cilët i keni para jush, ju keni besu, respektoni. E dyta, ta keni kujdes, ruani ta amanetin e juaj. E treta, kur vjen koha për ta mbrojtur fen dhe shërbim vatonit tuaj, dhe nderin dhe fytyrën dhe erzin dhe namusin tuaj, mbrojme sepse ajo shënohet luftë e shenjtë në rrugën e Allahut. E katërta, largonu, distancohuni, shpërnguluni prej asoj shoqërie, prej atij vendi ku ju shkatërron parimet e moralit të juaj. Dhe e pesta, keni kujdes, mos jepni dorë prej bashkallokut juaj, prej parimeve të tubimit, të xhamatit, të shoqënisë dhe të kolektivit tuaj. Sa i cili largohet prej xhamatit, tha e han buku atëre që largohet prej kofes, ashtu tha e han shejtani dhe e largon dhe armiqson dhe e shkatron besimin dhe imanin dhe e largon ai i cili largohet prej xhamatit dhe prej njerëzve dhe prej shumicës në përgjithësi. Dhe tha pejgamberi alayhis salam, wallahi nuk ka tro imani ai i cili e lën xhamatin e vet, e lën xhamin e vet, e lën tubimin e vet, e lën interesin kolektiv të vetit për interesat e tij personale, sa edhe në qoftë se një pllog largohet prej tyne, le ta din se largohet përgjegjësia dhe obligimi dhe urdhënimi i Allahut që të jetë ai person në hijen dhe ombrellën e Islamit. Të dashur vëllezër, të dashur, i thoi pejgamberit alayhis salam, thot edhe nëse agjeron edhe nëse falet, edhe nëse agjeron edhe nëse falet,
e njëjtën kohë nuk ju bindet urdhrave dhe të jetë afër tyre, thot a e ti nuk i pranohet dhe i shkatërrohet çdo gjë. Prandaj të dashur vëllezër, kjo është këshill e madhe që të kemi kujdes, ta ruajmë njëri tjetrin, ta ndihmojmë dhe ta respektojmë dhe të japim krah dhe mbështetje atij i cili i tutet Zotit, e nderon rrugën e Zotit, e din vendimet e Zotit dhe është shërbimin e asaj që Allahu kërkon dhe i dërguari i tij porozit. أقول قولي هذا أستغفر الله لي ولكم إذا اشتفيال duke shpresu shpërblimin e Allahut që ta fal neve, kërkoni falje prej Allahut, sa Allahu gëzohet kur t'ju fal juve në përgjithësi. Faleminderit vëmendje, Allahu na falë në